Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews. Albania. Duket si skenari ndonjë filmi apo sajese ndonjë shkrimtari. Gjetë si ku po flasim për ndonjë kohë të vjetër apo një vend të tej largët e të harruar nga konfliktet. Të jep përshtypjen e ndonjë sajese gazetareske për klikime, por jo, e vërteta fatkeqësisht qëndron ndryshe. Në fakt, gjendemi në vitin 2022 dhe në Tiranën e mundësive, që i ka hapur dyert e saj nga të katërta anët, për të mikpritur bashkëtues të besimeve të ndryshme, të krahinave, shteteve, kulturave të gjithlojshme me një diversitet vlerash që konsiderohet model. Po këtu, kaq pranë, në lagjen 5 maj, një 52 vjeçar kishte izoluar familjen e tij, njerëzit e dashur, duke i mohuar lirinë dhe të drejtat themelore. Edhe pse nuk ishte një emër i panjohur për policinë, ai kishte mundur të shpëtonte shikimin të fqinjve, vëmendjes së institucioneve dhe syrit të qindra medjave. Shtëpia e tij e Ferrit nuk flet veç për torturë që ishte shndruar në normalitet, por edhe rizgjon një problem që është ekstremizmi i dhunshëm dhe radikalizmi fetar. Europa dhe Ballkani Perëndimor kanë pasur një histori të gjatë dhe të ndërlikuar raportesh ndërfetare apo etnike. Shpeshherë jo paqësore, e që shpeshherë dashur pa dashur janë reflektuar disi edhe në Shqipërinë tonë të vogël, që mban të ndërthurur ideologjinë e trashëguar ateiste me tranzicionin e gjatë. A jemi përballë një rreziku të madh nga radikalizmi fetar apo flasim për raste të izoluara? Kush është situata reale dhe çfarë kemi trashëguar nga e shkuara e afër? Sa po ndikojnë rrjetet sociale në keq edukimin fetar? A ka vend për panikë?